Ja vaj trejt e kategorisë të parë në basketbol për meshkuj ka vënë përballë Skënderbeun me Fieri Basket në pallatin e sportit Amara Nikolla në qytetin e Korçës. Pas një fitoreje në javën e parë ndaj Pogradecit dhe një humbje në javën e dytë ndaj Partizanit në kryeqytet, Skënderbeu fitoi në shtëpi ndaj Fierit 77-75, sukses që erdhi në frymën e fundit për korçarët. Përballja me Fierin ka qenë një tjetër provë për ekipin që këtë sezon synon të zerë vendin e katërt në renditje. Ndeshja sot shkoi relativisht mirë, nuk duhet jemi të kënaqur edhe pse e kthyem pas 13 pikë dizavantazh, arritëm ta kthemi, ata kthenin ndeshjen, por duhet ta mbyllim që më përpara, që në 2-3 periodat nuk duhet ta diskutonim ndeshjen. Është një atmosferë shumë ngrohtë dhe mire e skuadrës, me ardhjen e re të dy lojtarëve amerikanë, e ka ngritur shumë moralin e ekipit, edhe pse duhet të bëjmë më përpara këto afrime. Shqyrë zotit që u bën këtë vide, po e arim më së miri të ja dalim. Kemi dy fitore, një umbje dhe shpresojmë të fitojmë edhe më. Këtë sezon, Skënderbeu në basketbolin e meshkujve ka bërë disa afrime të reja, përfshirë lojtar të uaj dhe do të synoj të garoj për një vend në Super League vitin e ardhshëm.